5 buljajone, është mërgimi. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se gjetë Ardis, faleminderit për ftesën Stofi First Channel. Ardis, sa i përket Valentinës edhe Elizabetës, që tha dhe Valoni mujnë më kongë të dyja që ja i kanë loja, seriosisht nuk e qojnë mirë njona me tjetërën. Veç, si cila, ndashtë në tjetë kjo që e kanë lojë, ndashtë ndoshtë a e kanë dhe seriosisht, unë i kësha thunë që mos të ateprojnë shumë, sepse për mendimin tem, e në ato e po dhe vetë se qëfar ku e ka orë dhe në ato heken me familjare, lemo në për shoqëni, që nuk do si cili me po njën i tjetërin mirë, kështu që i kësha thunë në këtive dyjave si hala, po, hala me mesën, mos e degeneroni qatë shumë, boni në qofë se keni loj, luni nuk është problem, se jeni të dy atë vajza shumë të mira, po me të pru nuk banë, sepse nuk delë mirë, ju duni me dhoni shembol që familjarë dunë më majtë me njën i tjetërin, kështu që qëta fjallë dhe ishtë të me a thonë. Faleminderit Mërgëm, a dhurem? Dhe ishtë ta me saru këtë raportin që shëshën, e shë Valentinën, e cila e shfridzën, Elizabetën për loj, sepse... Valentina është frizën Elizabetën për loj. Hola, e cila i ka 52 vjeç, po, që e cila du të ketë kulturë dhe tradit, ajo shkon me lojt njëjtë që dyherë, veç i ka strategi në më nëmë ndryshua, pe që ato të e njëjtë i stacion, se s'ko që a jepë mos për vjen shprejhje, edhe të kopë në me Elizabetën, se është diçka që e folin shqiptorët, më kopë, familjes me zvejtë. A ke kuptu mirë ti kush pokapet me një po? Shumë mirë e kom kuptu, në. A dhurim, që e ke kuptu të, te e ke kuptu alo. Që e ke shumë i cekët të kapat, shumë jam i cekët, te mundohësh me... Në dasëm, zotri dashur, me ndova që e ideal i zgjuar, po që ke kuptu alo. Sa e du në Elisabetën, atë që thu ti, ma e për vete, dhe prapë unë e presë, diku e presë unë komentin, vetëm ke baba shpis, ti s'ke fare, men me kuptu, që e kam gjujtë unë Elisabetën, apo jo. Pak, pse ti çdo mua betonin e kop me bobën, veç boba kështu, veç boba kështu, te ko veç me bobën. Që e ke cekët o adhurim. Që janë jam shumë i cekët, edhe po kanë zhe shumë sinqeresht. Mua betin që akum bote dorës, ma onë në këmë thonë për Sameti, që ma mirë Sameti me morë vlurën se sa ty. Adhurim, po ti se prapa krave dhe Valentinës. Jam prapa krave, zdi me vërën të thëmë sy. Ti si e kërkushi me më gjuku mu të rrasin puthi. Ty mirë, ta dëgjojmë Valonin vetëm pak. Më starroj me ashtu që në gjithë këtë raport hallës të mesës, që neve na intereson shumë, e thash, e kemi tënë për familje, jo ka shteksun, po e kemi, ose nuk na kallëzojnë të tjertë, tash po i bje publikut me po. Mas miri edhe mas shumë ti, në kretë këtë raport të nëve dyjave, është tu përfitu gëzimi. Bravo. Ona, që e ka ma i rëqajë, gjithë pjesë e debateve tyne. E fut vetën pjesë e debatave, ka gjithë vetën aty, e ka, si me tonë, e ka fut një kra, edhe po gjindet mirë, po kryan edhe aji lojnë e vetë, pikë është për shkak dy lojtarëve të mira, po kryot edhe kjo si lojtarë. Shqyqia të në sy. Okej, diçka tjetër Valon? Kjo është, ati adhurimit nuk ka që kam i me teatri pëse thëte baba, se më baba për këtë punë. Po më shefet mas të je, të me dollën e vendus baba. Nuk po më shefet me zërë. Kja 5 pare ma të komentuën. Adhurim, me zërë nuk mund është me marë repitetin që ato analizat tu ja vlenë që fëse s'ti prana në jetash. Po amone, ja pa një mendim Valon, po në ja pa një mendim kjo për kësa në siknus. Ka dalë, ty adhesh